Si pas një publikimi të Institutit për Demokraci dhe Analiza Ekonomike, IDEA, komunat e Tovës dhe ajo e Kërçovës kanë shpenzuar më së shumti para për udhëtime dhe shpenzime ditore gjatë vitit 2022. Tetova është e para me 211.031 euro, ndërsa pasaj është Kërçova me 208.450 euro. E ky publikim ka ngjallur reagimet të këshilltarëve komunal. Ato nuk janë aty për të ba politik ditore, po janë për të menaxhu paret tona, por jo për shëtitje edhe për ushqime, po për investime kapitale. Këto nuk janë konstatimet tonat, por janë statistika të publikuara nga Instituti për Analiza IDEA me të dhëna zyrtare që janë publikuar nga Ministria Financave. Këto informata dëshmojnë mashtrimet dhe qëllimet e Bilal Kasamit, i cili komunën e Tetovës e përdor për qëllime partijake dhe personale. E pyesim publikisht kryetarin e komunës e Tetovës se për çfarë i ka shpenzuar nga 800 euro në ditë gjatë gjithë vitit 2022. Sikur kjo të mos mjaftonte, muaj më parë, komuna e Tetovës u shpall si një nga komunat me transparencë më të ulët në shtet, që jep indicie serioze për korrupsion dhe keqpërdorime si kjo. Kryetari i Këshillit të Tetovës, Besar Durmishi, i mohoi të dhëna duke thënë se në vitin 2022 komuna e Tetovës ka harxhuar 11.209 euro dhe se para tjera janë harxhuar nga shkollat e mesme dhe fillore në kuadër të projektit Erasmusen. Komuna e Tetovës, respektivisht udhëtimet e kryetarit administratës komunës, Këshillit komunës për vitin 2022 kapin vlerën për 11.200 euro. Këto janë të parashikuara në buxhetin e komunës Tetovës për vitin 2022. Shuma të cilën i referohet institutit në fjalë ka të bëjë me projektet që kanë fituar nga Bashkimi Evropian, projektet Erasmus, shkollat e mesme dhe shkollat fillore. Bëjmë thirrje institutit në fjalë që të largon lajmin, të kërkon falje publike, në të kundërtën do të pason nga ana komunës Tetovës. Edhe kryetari i Kërçovës, Fatmir Dehari, mohon shumën e publikuar nga IDEA dhe thot se vetëm 683 euro janë harxhuar për udhëtime zyrtare gjatë vitit 2022. Instituti pra janë të sakta duke marrë parasysh buxhetin e komunës Kërçovës. Mirë po më lejoni të jap një sqarim. Harxhimet nuk kanë të bëjnë absolutisht me komunën e Kërçovës. Janë projekte të fituara nga programi Erasmus Plus nga Bashkimi Evropian. Pra, në këtë rast, shkollat tona kanë arritur të fitojnë projekte me vlerë mbi 200.000 euro nga ky program dhe kanë realizuar aktivitete të ndryshme me shkollat si motra të vendeve të Bashkimit Evropian. E vërteta e harxhimit të buxhetit bazë të komunës Kërçovës për një vit është 683 euro, apo 22.000 denar për një vit. Që në një mënyrë një person fizik mund të harxhojë më shumë mjete brenda një viti për udhëtime. Si pas publikimit, nga 50.000 kanë harxhuar komunat Struk dhe Dibër, Saraj i ka harxhuar 26.680 euro, ndërsa Çajri 36.000 euro, e vetmja që nuk ka harxhuar është Haraçina me 0 euro. Instituti për Demokraci dhe Analiza Ekonomike, IDEA, sqaroi se ata nuk kanë bërë interpretim apo analizë të detajuar të shpenzimeve në fjalë dhe se vetëm i kanë përmbledhur detajet nga Ministria e Financave, ashtu siç janë paraqitur në platformën Pasqyra e Komunave.